Gjykata Europiane për drejtat e njeriut do të jetë deri re për drejtësinë për shtetasi të Kosovës nëse vendi interesohet në Këshillin e Evropës. Ekspertët e fushës tregojnë si dhe kur mund të shfrytëzohet e drejta për të dërguar një rast në gjedhënjë. Një prej fitimeve direkte të qytetarëve të Kosovës nga antarësimi eventual në Këshillin e Evropës do të jetë qasja në Gjykatën Europiane për drejtat e njeriut. Kjo gjykatë me sedinë në Strasburg konsiderohet një prej mjeteve juridike më efektive në të gjithë Evropën. Ajo do të mund të jetë një derë e re që hapet për shtetasi të Kosovës dhe për Kosovën si shtet nëse një palë beson se është trajtuar padrejtësisht në procese paraprake gjyqësore. Gjykata Europiane për drejtat e njeriut bën monitorimin e zbatimit të Konventës Europiane për të drejtat e njeriut, të cilat e nënshkruan një vend pas ndërsimit. Për të drejtuar gjykatës fillimisht një individ duhet të shtrojë të gjitha mjetet juridike, varësisht prej ligjit vendor ku një person apo edhe vetë shteti ka kryer shkelje dhe i cili është pjesë e Këshillit të Evropës. Pjesë e Këshillit aktualisht janë 26 shtete, përfshirë 27 vende anëtare të Bashkimit Evropian dhe të gjitha vendet e rajonit. Rastin e Kosovës do të thotë se fillimisht një palë duhet drejtohet gjykatës themelore. Gjykatës së apelit, asaj supreme dhe kushtetuese dhe duhet të tregojë në hollësi si janë shkelur të drejtat e garantuara. Përjashtim bëjnë rastet kur ndonjë palë mund të vërtetojë që nuk ka pasur mjet efektiv juridik dhe që rrjedhimisht është dashur të kapërcejë ndonjë gjykatë në Kosovë. Doktor Venera Kabash, juriste me bazë në Strasburg dhe njohëse jurisprudencës në Gjykatën Evropiane për drejtat e njeriut, ka përmendur disa raste kur dikush mund të drejtojë gjykatës. Qytetarët do mund të kontestojnë vendimet e autoriteteve të Kosovës lidhur me pronat e tyre, lidhur me dënimin e tyre në burgim, kozjatën e paraburgimit, kushtet e burgimit, paraburgimit, vendime të tjera që prekin drejtën e tyre për jetë, liri të shprehjes dhe asociim, mendimi besimit, privatësisë, diskriminimit e tjera, ka thënë Kabashin disa përgjigje me shkrim.